Mirëmbrëma të nderuar shikues të emisionit Debat Plus. Jemi në edicionin e të martës në Debat Plus dhe ashtu si që thamë mbrëm, jemi duke hyrë në një seri të re të debateve dhe jemi duke i kushtuar rëndësi luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Sonte kam të ftuar një personazh shumë interesant. Të gjithë jemi në kërkim të një jetë më të mirë, por ta lësh një jetë më të mirë dhe t'i bashkangjitësh një lufte që në fakt nuk është edhe lufta e vendit tënd, kjo përbën një lajm, normalisht që është jashtëzakonisht interesante edhe historia e një ushtari gjerman që ka vendosur t'i bashkangjitet luftës në Kosovë. Është Roland Bartecko, i cili është i ftuar në Debat Plus. Roland, kënaqësi që t'kam studio, faleminderit për praninë tuaj. Faleminderit, mirë se gjetë. Keni vendosur që ta ndroni edhe emrin, e keni bërë emrin Shaban? Nuk kam ndru unë emrin të me kam ndru njëzët, atë. Se Rolande ka qenë pak sa fështia, po ta e kam thonë se prej sot je Shaban. Prej sot? Do shtarët Mitrovice, se kena kalu kufirën bashkë, edhe mas 2-3 herë, s'ka muno me shqiptu Rolande, e kam thonë Shaban. Bashkë me Rolandin, unë në krahun tim të majtë e kam Vebegajtazin, i cili dohet pjesë e këti rëfimit të Rolandit për ta intervistuar bashkarisht. Vebeg, knasi që të kam studio. Knasi edhe për mu me qenë përbalë, Shabonit. Roland, fletë mirë gjuhën Shqipe. Ke ditë diçka para prakesht para se ti bashkangjitesh e luftës në Kosovë për Shqiptarët, për Kosovën? Po, e kam, unë kam për pacient situatën, bile mu kujtuat, e ku jam kënë Gjermani në 85, në gjoshtën, ku kam qenë akuma në shkollë, në gjimnas, kam dhe gjuhë radion, të punu në shpidit, qka e gjithmonë Kosova, Kosova, edhe ne kena ditë, kena, ata njëzët që janë konë pak sa maj interesua politikisht në Kosovë, kena ditë po situatë në Kosovë. A ke pasur ndë një mik shqiptar nga Kosova para se të bashkangjitëshe në luftën, duke pasur parasysh që Kosova ka shumë njerëz në diaspor, ka shumë kosovarë që janë në Gjermani? Jo, s'kam pasur, se pikëspare, para se kam marrë këtu, jam konë në luftë në Bosnë, me Kroatë, e kam pasur të Kroatë shoka, e masanina e kam taku edhe në Bosnjë, Shqiptarë, Kosovës, që kanë luftu në anën e Kroatëve, me mund, njëtën e si, veç nuk e kam ditë ose janë Shqiptarë që ata kanë folo mija Kroatishtën, jo se une, edhe kam mendu se janë krejtë Kroatë, masa në befasia e madhe, ku kam adha këtu e kam taku njërën për ta, që është Shqiptarë, s'kam ditë. Kushka që në e? Esat Qolaku. Esat Qolaku. E prezdeni. Rëndë, se e more vendimin që t'i bashkangjitesh luftës. E ke edhe një liber, po sonte, në fakt, në liber, kur e lexon librin në përshtypje, e sheh që mungojnë përjetimet personale. Nuk ka shumë përjetime personale. Duket se i kesh mangë përjetimet personale. Qka ti ke ndjenë brenda, bazuar në librin tënë, shumë pak kam lexu përjetimet tuja personale, je përshkru si mirin gjarjeve, po qëfar ti këtë dje brenda, duket se nuk egzista në lip. Jo, pikëspare, ku jenë lufte, nuk e ki përjetimet, ose ndenje personale, ti du me nalë. Atën, do të du me nalë, kjo është ti qka pa mas luftën, atën se për tëtë luftë, je pa me bjetu, jena ka në luft në Beçantin, Kosovë, pa me bjetu, e ki ditë së shtu ditë është i mund me kanë dita e fundit, e jo ko bolë refime personale, veç vashto pak me lezum në ashtë anë fund, pak ma shumë, adën, ko, normal, adën. Trego, cili ishte momenti që të bëri, që të vish e të luftosh në Kosovë? Si e morë vendimin? Une kam qenë, mas luftës në Bosnje, kam shku pak në Francë, të një shok me punu, e më kutu të mirë këtë momente, kam pashku edhe në Liba, jam konë një kafiq në Francë, ka posë një gazetë frances, po më do këtë La Liberation, është pak sa liberal, pak prosep në ashta, e ka posë një shkrim, një artikul, a ka humbo luftën u që kërë, a dy në unë, mërtet nuk kam ditë shumë për luftën sashë në Kosovë, e kam lezu e, kam mendu se me shku me këshua që ako ati, Po e përshkru në shumë thjeshtë, pra ndaj po thëmë që mungojmë përjetimit personale. Ideja është që a është ka që thjeshtë vishme shku me pa që ka pëndollë, apo ke përjetu diqka që të ka shty për me ardhë? Jo, po, e, po, normal, që jam konë në Bosnë, kam luftu kënë në Serbë në Bosnë, e kam
Kampoç apo Bonata, a din, qysh silen. E unë ku ka nis lufta në Kosovë, kam ditë se kjo është veç vazhdimi luftar tjeta që ka pas ma heret në Balkan. Pe Slovenis, në Kroaci, në Bosnje, në Kosovë. Aden. Edhe po mu nuk ka qenë stash një premja, më thonë, mes luftës në Bosnje e Kosovës. Po mu është prap, është librat e historisë, ata shkojnë bashkë, aden. Është veç një pjesë e një lufte madhe e shpërbërë e Jugoslavis. Pse zgjedhe anën e Kosovës për të luftu? Jo, jam kom e Kroat, jam Gjermane, normal, plus të një jetë s'kisha shku me luftu për Sërbet, normal, ata janë kona shumica ata bërte të këmbo, edhim kretë, masaka, krime, që shka. Vëdi? Jo, jo. Shtu? Nuk je d'akord? Nuk je d'akord për thësë? Jo, jo. Se Shavoni me ndonë se gjithmonë në nuk jem d'akord. Jo, jo, jo. Po unë jam shumë d'akord, naturisht. Edhe unë e falenderoj këtu Rolandin për punën, për kontributin, për rrezikun që ka marrë mi vete, për sakrificën që ka bo për të ardhme në këti vendi, për lirin tonë, kështu se t'ja mirë njës. T'ja mi falendrus. Parnit. Sepse nuk, mendoj se nuk ka qenë, nuk ka qenë e letë me, me lan jetën, si që thate dhe ju, në Gjermani, në një vend të sigurt, me perspektivë, në një vend të për të zhvillum, edhe mi u bashku luftrave në ish Jugoslavi, në fillimisht Kroaci, pastaj në Kosovë. Ju besoj e keni pa dalimin e luftës në Kroaci me luftën në Kosovë. Atje, si do qoftë, ka pas një ushtri, ka pas një shtetë të fort, të fuqishëm, i cili është ndihmu jashtëzakonisht shumë, edhe nga shteti për nga vini ju, nga Gjermania, për me bo për bal sërve, ushtrisë të i për të fuqishme të asaj kohë, sepse ushtria e, ju e dini, se ushtria që është përdor nga Serbia, ka qenë një farfor me ushtria e krejt Jugoslavis, kunder kombeve të veçanta. Po janë dy-tri çështje që mu më interesojnë, edhe kësha dasht me i ditë prej Rolandit këtu, është dalimi mes luftës se Kroacis edhe Kosovës, dhe dyta, më intereson ajo përjetimit ti, njohja ti, botkuptimit ti për sërbet si politikë edhe kombin sërb në veçanti, duke ditë që janë shkaktarë të gjitha tragedive në ish Jugoslavi përfshirë Kosovën. Mja, pytje mja. Oke, pikspare, dalimi mes luftës në e ushtrisë Kroatë në Bosnje, se jam konë në Bosnje me Kroatët, adhe luftës u që kësë është qartë është lufta në Bosnje ka qenë konvencionale, du më thonë një luft që shpritët me tank, me dy ushtri, gjithësht me njëtën fuqi ose tre, në atë rast që marë me vetë edhe në Kosovë ka qenë luft kirile. Luft kirile është lufta ku ki lufta është asimetrike, ku ki një palë që janë konë sërbë, që janë jashtë akunisht i fort, e tjeta palë praktikisht nuk ka ku gjuheqë. Në atë moment nuk mund është me bu një luft frontale, se ki me upë më nërë. Du me shvilliu luft në gerilje, që është një luft në grupacion të vogla, ku nuk ka një hiraki i lartë, që ka një hiraki i rafshë, normalisht një ushtri konvencionale ka një hirashi pej generalet, poshtë, në batalionë në brigadë. Hirashi vertikale, në ndërkohë të guerillat janë në horizontale. Ki grupacionet e vogële, ki një komandë. E në thashë në luftën guerillja, ajo komanda e vetë me funksion praktikisht e ka, nuk ka strategji. Ata ta nuk ta japën planet strategjike, se me grupacion e vogën nuk mund është me bo një sulmet malë, nuk mund është me shpilu betejat malë. E vetë me punë që kanë ata është logistika. Ata du me kujdes se këtë ata grupacionet e vogën kanë mjaft ushqim, kanë mjaft amatim e municion. Adina është
dalim të e pa e madhe. A kanë kuptu këtë njësët në Kosovë këtë punë në kone e luftës nuk e di, veç që ashtu ashtë atë, edhe kë të dyja, por mu ka qenë interesant se këtë punë jetë ma heret kë kam posat përvoj luftës kërilje me grupacionet e vogële, atë në ka qenë shumë. Shumë më ndryshë se në Bosnje ki posë, me ki sulmu me tenke, bile kena posë, helikopter kena posë, dhe sërbet e kam posë një jetë në gjeje, ka qenë shumë ma intenziv për një ditë të ki posë një betej ose për dy, masa nina ki prap, ki posë pushim, dy, tri javë, asë që konë në front he, që ki shku në ditë në Kroaci, ki na jetë në hotel, në plash, masa nina i këthy prap, e këtu veç i konë Kosovë, na jena konë pe filimit e në fund në Kosovë. Ashtu kështu deti s'ka këtu? S'ka, jo, shmo thonë rest and recreation, një ushtajo që kësë ka posë pushim. E ka non stop jekon anë në rezik. Ape nuk kune këki dito nesa, plus duhet me stash na e dim se lufta u kryu në qashor 99, në atë kusë kena atit, ka posë mundësi se lufta vashtona 5 vjetë. Aden, kjo psikologia shumë aden ndryshe, ko që se t'in ku kryet, aden, se Bosnje prapë më nëshë më thonë, shkojmë pushim në Zagreb, e stash, se unë jam konë vullnetar, unë që s'ku në kam posë mundësim, a thonë ata e prorët kroatë, që s'du mo. Po, më të rejsh. Po, me të rejsh, a kështë do në fajnë bja shumë që a ke po për neve, shkojnë që amani, në asë e do në ardhë prapë, më nëshë marë. Nështë ta bolë po tërhisna? Uj, këtu anë? Në Kroaci, po flasë? Po, tile, une kam posë atë fatë kajsi, ose fatë, se di ashtë fatë a fatë kajsi, ku kam hinë, kam njësë në Mostar, në më dhe të tretë, njën konë luftime ma tashë, pra. Po. E praktikisht mas dy jafë, jam konë në atë betien ma të mëllë, që kam bëjëtu do njëherë, mas anina kam posë plot beteja, veç jo këtë loja, dine kena hupë prenda pak orë natën 72 ushtarë. 72 ushtarë, brenda një natë. Po, plus masa një në nesa me prapë, adin, jashtë ka një shumbje ma, pe togu të 21 ushtarë, kena hupë 10. Tët janë vro atë natë, e dy pak ma vonë. Atin, du më donë, gati 50% njës kena hupë qështu, e unë jam konë asë 3 javë, jam konë në luftë, atin, e ka qenë te, pa me ndovë për vetë, e masa njëna, na kam shu në det, në Makaska, në det në Kroaci, edhe me pushu pak, se s'kena po s'jena komo funkcional, e atje ku ki najt në plash, e ki pi birat, e ki po, ka pos turista pe Gjermanis, pe Qekis, e ki mendu su qaj e të bo, adhen. E ma fështia, për mu ka qenë, mas një jaf në det, me kësu i prap Mostar. Do më thonë, momenti kur ishë në plajsh, e prej ati momenti me mendu me u këty prapë në betej. Ma ma kesë se me konë atjerë, se ku jenë front, jenë front, adin s'ki ku me mendu shumë, adin se është rezik të me ruit. Kjo ka që e maftia, me ndova, kisha posë mundësi me këthy me në arbe, jam konë vesh tri jafë, adin. E nuk kam ditë që unë kam mendu se mos vashton qashto, adin, në nëse vashto qashto ki me vdek, në ashtë amas një mujë, maksimum. A fatë njësishë masa njëna o shetsu pak, e ku s'kam posë më këtë loj beteje ka qenë Kasafan, e s'ka posë më masa njëna ka qenë pak sa ma qëjët. Pytje ishte e vebis edhe tek sërbet, për shtypjet për popullin sërb edhe për politikën sërbe? Më më thonë shumë, më thonë drejten, unë, oke, për mu janë ata fajsuar, po luftat e Jugoslavisë, kanë shkaktu, edhe tash konkretisht në Kosovë dhjetë, edhe këtë apartajde që ka posë në Kosovë për 100 vjetë, edhe këtë kam marvesh bile edhe në Gjermani, une, si 16 vjeqa në Gjermani, e kam ditë se Kosovaret, në zonës Kosovat, në moshën teme, nuk kanë drejt me shku në shkollë, adin, që kam posë drejt, une, po. Qa me thonë për ta? Une si Gjermanë, mendoj se ata ka nevoj për me denacifiku, të më dhëmë me hikat atë ideologi raciste që kanë, si që kanë bo Gjermanet mas luftës dytë potërorë. Sa është përshem të ishkonë sot në Gjermani, shumë pak njëzët mund është me gjithë që
akoma që beshtetin ide të Hitlerit, ose që po thonë se ushtria që a marrë në luftën e dytë, po tërë nuk ka po krim luftë, nuk mund është me gjithë që ka po krim luftë. Atë, kena ka ku falje që zbotën, kena paku reparacionat, edhe shtu në zonës në Gjermani, mëson në shkollë, 100 herë, se Hitleri ka qenë keqë, që kena gabu rëndë, edhe s'ka menu dhe kur në Gjermani. Po sërbët se kanë bëgë, jo, s'ka menu. Madje kanë president njerën nga ministrat. Ata ka nevojë, stash, unë do njëherë bisedoj me sërbët, edhe ma shumë internet, përmes interneti, ata akoma kanë njëtë në ideologi, plus, që më pengo ma shumë të sërbët, është si shien, ose prezentojnë vetën si viktime, kjo është t'i faloj, kjo është fymje, për viktima të rëtet e luftarë atin. Mun është më thonë një s'kena po ku gjë heqë, kuptoj se që akuzua për krime ka drejt me muhu krimet. Stash nuk mun është me akuzu një njëre se s'pranon krimet, kushto me pranu krimet. A me akuzu tjetër një, se me akuzu viktimat atin, kjo është për mu është... Cilën luft e kene përjetu ma shumë në kuptimin emocional, në kuptimin e lidhjes... lidhjes qëfar të forme me shqiptarët apo me kroatët? Jo, qëtu ma shumë se ku jam konë me kroatë, bile shumë e cine kuës jam konë njësi veç me huajt. Du më nëmë prap jam konë me Gjerman. E nga konë 5-6 Gjerman, Qekis, kena po shumë Amerikan, tonat anë potës, edhe si nga lidhë shumë me kroatët. Dhe në bile do njëherë se prap edhe nështë ka edhe di mu, prap kena pos një faloj objektivitet, adin, se ku je me kroat, ato kroat, janë kom pak sa nacionalist, adin. A ti se ke pos një mix, si që ke pos këtu bekim shytin, jo, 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 bekimja është unik. Këtu ke kriju lidhje tjetër. E kam pos, po, e kam pashemel, po, e kam pos komandant në Bosnje, kam pos një frances, e me ta jam akuma shoka, ka qenë sa shtrikata janë Kosovë, më ka vizitu, a e banon akuma në Kroaci, stash në Pula, stash në ashtashkoj, stash më aste situata përmisuhet pak me Covid-in, shkoj ati, sho shpesh, në bisedojmë, edhe kërë kam jaran për qësë jetën, a kërë nuk është Kroato, është Frances. Rëllan, në një artikul të Deutsche Welle shkru në kështu, por në një ko që luftetari Gjerman përshkruan me oldësi krime të bëra nga sërbet, nuk ledzohet asgjë për krime ndaj të drejtave të njeriut nga pala kroate apo kosovare. Për jetë, po, normal se s'kam po. Unë veç mëj me po, unë përshkëta si unë nuk kam qef shumë me folë për krim lufte, si s'kam po. Unë më kroaci s'kam po se jena konkret huajt. Unë jam konë një njësia me huajt, edhe njësia... Nuk kina konë kështë, për këspare, ku je huaj një ushtri tjeta, nuk e ki atë urejtjen për këspare kundra armiku, nuk e ki. Njej. Se sërbet mu nuk e kanë shkallë shpijen, mu personalisht. Sërbet nuk ma kanë vra vlajen ose mote, nuk e ma kanë dhunu femi, nuk e kanë bo këtë ata patajcis, këtë ata hororave që kanë bo shqiptarët, mu nuk e kanë bërë. Po që ata si nuk e kam pos kur këtë aurejtën etnike ku në ta. Ata unë nuk mui më thënë ku zhëheq, na bile Gjermanet në luftën e dytë për të rarë, na kena shkataru Belgraden, kena bombardu adin, stash, u faloj inate kam personale ku në sërbat adin, e kjo është diqka stash kujni kretë ata bashkë luftetaret që kam pos në Kroaci, që shtu janë konë, janë konë kretë Gjermanet, ose Qekisë, që ka një qek që vjen me luftu për kroat, që ka aje personalist tash, aje nuk mëjme me urejtë sërë. E po që ata si nuk e kena pos asë ide me po krim luftë. A keni luftu në Bosne dhe kunder Bosniakve? Po, po, po. A une kam luftu në Mostabile ku në Bosniakve kam luftu. Njetë, fatën, është të qka... E kjo, më thonë të jetën, po mu personalisht... A e keni ndjenjen tash që keni pas rështim të gabum në Kroaci? Jo, rështim gabum. Sëpse boshnjakët janë viktim, po atë sa është shqiptarët. Shumë fish në kuptimin e viktimave janë shumë fish ma shumë, po... Më thonë të jetën, une, kur u jam paracit në Zagreb me bashkan gjitë ushtin Kroate,
Kroacia ka kry krime kundër bosniakëve, domethënë e din krejt bota për këtë punë, janë dënuar ka akceptime. Po, jo, jo, kështu. E asni pal ish Jugoslavi nuk mohon se ka bë krimet një fa formë ku në njëri tjetërën, aty në të qëtu me posë gjithmonë në relacion, aty në tash për shembel, mu pengon së tash ku shko një komandant e ushtris kurate, shko në hak për po vetë për gosët luftës që kanë vrafë, për shembel, edhe një komandant se përshkon për masakën e Srebrenicës, edhe në shpak sa dhënë, është një fërë atë barazime që kena thoni që nuk mund është me barazlu. A kjo është pak, ata nuk më hojnë, unë nuk kam, u së kam dhe zhuni e Kroatë që më, përveç ata ultranacionaliste që më hojnë që ushtria Kroatë e ka po krime, veç unë jam konë atje nuk e kam po, njësia ime nuk e kam po, alë nuk ka qenë stash, ka që përha, po, e, krimet luftës si ka qenë praktikisht normal. Atëm se përshemë këtu në Kosovë e ki po një katu unë, ka hi ushtëja sërbe, nuk ka po shansë me dalë pa me bo krim luftë. Qoftë me veç me kalë shpijen, qoftë me vra në shtazët, atje shtazët, famenje, ma që shme zonë, lopat, qoftë me vra njëzët. Ski pos, ose veç me granatu qaqët civile. Aden, e këtu ka qenë komplet kështalime, unë më ndojë maj madhë, mes këtë ushtrive e ish Jugoslavis, qoftë Slovenis, Kroacis, Bosnjës, Bosnjak, edhe Kroat, edhe Uçekës, mes ushtrije sërbë, se përta ka qenë komplet regurët. Adin, po qa, që më dhanë, kryërje e krimërve luftë, po qa ka qenë komplet normal, ka qenë regurët, po mund ka qenë befasi, ku kam po një katunë, Kosovan i shatë, Kosova i banua me Shqiptave, e ma herë ka qenë ushtria sërba atje, e nuk ka qenë komplet i Diego dherën fund. Adin, këtë ka qenë po mu paja shtim. Adin, do më thënë, je befasu për një situatë që do duhet të ishte e regu. Po, mu ka në dhe një herë, po më do këtë një katun a famit të vizës kena inë, kena po se ushtarët sëp janë konë atje, s'kanë kalë asë një shpi, e që ha u bo me ta, edhe kena këshyëve që kam bu pak grafiti, diqka kanë shku, kënda ujtë që kësë, edhe e kena gjithë një leta, një ushtarë sëpë që ka shku një leta një shokë në Belgrad, e kena një shokë jam e ka lezua, ka ditë mje sërbishtën, e ka po këthy, a i ka qenë ushtria e regullt, ata kësë kam posë qef me luftu, e ka nëdo pej Belgradet, skandit për që eqë. A e din që ka shku në atë letër? Po, e ka shku ditë që ka atë shokën ka thonë, ti ki mje se jem Belgrad, mund është me shku qëto ditë në diskotek e me femat, me budashori, pak më ndrysh e ka shkru, edhe na dhe si sa na jina qëtu dit në sulmon u qëkeja. Qashtu ka shkru atin, e kena ditë, kë ka qenë një njësia, ka maci. A i sulmoj ke u qëkeja zdo ditë, aty? Jo, e ka të pru, jo, e ka të pru, a ata janë se na e të projnë gjithmonë, atin, ku kanë sulmu një herë, kanë thonë dretë janë a kanë sulmoj qashtu atin. A kjo ka qenë i vetë me herë në Kosovë, ku ka po që ashtu. Këtë tjetë herë, këtë që kanë kolë. Këtë e kanë kolë. Po, nuk e parë asë një krym që e ka kry UÇK-ja të supozuar, sepse jemi dëshmitarë që, e sidomos në këtë kohë, kur është reaktualizuar qështja e gjykatës speciale për krymet e kryera nga UÇK-ja, ndaj sërve dhe vratit që kanë zënë vendonë. Zume folë shkurë për këtë punë, që e këpëtu shkurë. Për këpare nuk besoj se kjo është kjo gjykpata meret me krimet luftës u që kësë e vëtet, është kësë më thonë nuk ka posë, atënë se është pak dogmatik. Më ratë se përshemë ti do me bo një emision për krimet supozua e u që kësë, një njeri vjenë në studio e po sot s'ka po krime, më nëshme nda prej emision, s'ki nevoj me folë mo heqë për këtë punë. A, nuk e kam lezu ata akta kusë, ala kuma, nuk e kam vërtetua, plus unë mu me folë për ata njësë që janë konë në tëna, edhe unë stash besoj edhe krejt ata njësë që konë prilë maj 99 në Kosovë, e u që kësë që janë që konë shumë pak, e nuk besoj se kam po krim lufte, për kësë pare s'kam posë mundësi,
Se në nësërë kanë sulmu neve, nuk kena shku të shatat, nuk kena sulmu Graçanicë, nuk kena shku të shatat sërbëve me sulmu. Na jena konë mbrojtje, na jena konë komplet, plus jena konë keq situata, ka qenë keq ushtarak ishtë, po të ndrejtën, situata taktike. E, me dashtë, kishëm posë mundësi me krymë lufte, nuk mu me kol një katun e banorëve sërbë, ku nuk ka një katun nëse përres, në janë këtë fatat shqiptarët e na. Atin, edhe s'ka posë që kam bu. Ma, eksistan edhe një e vërtet këtu, zotë Roland, se shumica e akuzave ndaj pjestarëve të UÇK-s, komandantëve, nuk lidhen me krime kundër popullatës civile sërbe, për shqiptare. Po, ja po, e veç, uke, shkurt, po, bëjmë shkurt. Unë e mendoj se duhet me dalu mes krimet lufte, krim lufte, klasike, që unë e full, që buën nga ushtarët, edhe krim që kanovën luft. Adin, ose në kuën e luft. Si mas juve ka dalim këto? Shumë ka dalim, adha une... Ku e shek e dalim? Se nëse një pjesëtar është i uniformum, a do të thëtë dëmës dhe shmerisht se a i ka kry një krim lufte, apo ka kry një krim ordiner, duke qeni me uniform? Po, që? Pikëspare, një krim lufte është një krim që... Përshme një vrasje civile nuk është krim lufte, adhe ku është në koni i luftes, edhe ku është e kryon nga një ushtarë, në rrasë se nuk e koni së një komanduse, du më thonë është politika ose strategia e ushtris me kry me një organizuan. Atë moment mu më folë po krym luft, është juridikisht kë është definicionë krym luft, nuk mi aftonë veç, se përshme une mu më shku, na kena bu krym në luft, na kena shku në Prishtinë, do njësët e njësi, se kena vjellë gjipat e sërbë, vëse kena pas nevoj për kërë. Kë është një krym, kë është vjellëja, a nuk mund shmë thonë sa është krym luft, adin? E, krym luft është përshme ku sot komandanti lartë A, e sot komandantin B. Që sashtu, kjo është krim lufte, kryësisht e kanë edhe një strukturë vertikale. E komandant, përshem shtabi i përqishmen, jep urdat, mus kërseni mu asë një civil i sërpë përshemër, e këtë zbatohet këtë urdat për këtë njësia, e masa nëna masakruen këtë civilet sërpë. Kjo përshemër kanë odhën me ushtrinë sërpë, edhe në Kosovë, edhe në Bosni, edhe në Kroaci. Që është të kapënd. Po shkatë qëtë asyjë në hake ki posë edhe ata komandantet matë latë e ushtrisë sërbe ki posë në hake që kam bu. Veç ku që kea, pikëspare, nuk ka posë atë strukturë, ajo ka posë veç një strukturë e urdhët për shtatë për gjismë, janë konë kryësisht urdhët, ka posë urdhët me sërmu të qka. Ata janë konë qka e dhjune ku janë konë, ata asë nuk ka muno me kazu mu qka ka me bu në ushtarakisht. Urdhët janë konë. Kërë ka qenë veç linje logistike me në ndimu me logistike. Mëse kanë kriju udhëhecit e UÇK strukturën pas luftës. Nuk e di. Që pëse po e mendoj këto? Duke shkru libra, duke dhenë intervista, deklarata, edhe duke unë burë se ne kemi pas gjithë shka, kemi pas komand, kemi pas strukturë, janë zbatu urnat, janë zbatu konventa e Gjeneves, e tjera, tjera. Po, po, jo, mire ki, po, mire ki, ata strukturës ka pas, ose nuk kanë eksistu, e kanë eksistu në leta, adin, adhe na kena pas në leta, kena pas strukturat, fantazi, adin, veç në praktikë, s'ka pas, adin, adhe në praktikë, është normal, se një njeri që është në ashtë në Tirana e bën një strukturë, është pak në ndryshë se në terena, atëin. Asë, më thonë drejtën, së du me zhgatë ma shumë me këtë punë, së tashë, ki njëzët që janë, së shkonë atje, shokot e mija, disa kanë shku atje me dëshmu, atë, sa e di une, po pytje nuk kanë bo asë një pytje për luftë në Kosovë. Du më thonë, une folë luftë në Kosovë, une folë për ata pak ushtate u që kësë që nuk janë kom ma shumë se 5.000. Si pas NATO-s, në pril 99, që është NATO, ki ata dokumentat në gjykatë e në Hagës, nuk ka posë u që kja ma shumë se 5.000 u luftë të ta në Kosovë, pril 99. Ky, po ta unë e jep torën, ata s'kam po asë një krim, luftë. A din? A, për... Nuk mu e më thënë nuk kam po, a nuk është mija me shpekullu, a din? Nuk më...
më thonë drejtën, stash edhe mu në ashtë ta nesa vjen një akt akus për Hagës, unë shkoj aty, veç nuk kam më thonë se është stash sulmua u që kjoja, se u që kjoja. Po mu u që kjoja janë ata njës që kanë luftu, adin ata këtë ata. Dhe më thonë si mas jush, nëse ju akuzohën e kjo, nuk do të thëtë që pa akuzohët u që kjoja, po pa akuzohën e ju? Ja, ja, veç pak e pikspare është parim juridik në krejtë botën se akuzat janë individuale. Po, për në momentin që akuzohen përfacust politik dhe antar të shtabit të përgjithshëm. Akuzat janë gjithmon individuale. Për si dhëtë mund të ndodhë të ndryshe? Kush dhe duhej... Roland, kush dhe duhej të akuzohen në mënyrë që të akuzohen ushtria shlirimtarës? Jo, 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 së mund është. Kësparja, kjojtë nga flerasën, sa është po një pamonësi juridike. A kështë, luftën dytë po të aurora, a jena të kodë se ushtria Gjermani Hitlera ka po vepa penale, krimë, en masë. A në gjykatën e Nürnbergu, ku nuk u shpalë, e u shpalë SS-i, u shpalë organizatë kriminale, ajo organizatë i partijës nacional-socialiste, a ushtria Gjermani, jo. Edhe pse kanë eksekutu, ose kanë denu me dekje, me burg, qindra komandante ushtrisë Gjermani, a ushtria u mbeti pastër, këse krime janë individuale. Ta shpëshemë, unë jam njësien, e nuk kam bo asë një krim, nuk mund është më thonë sa shtije i konë në këtë organizatë, sepse për në qindra njësie një qëto ka bo një i vepa penale, ka bo krim lufta, adin nuk panë. Ti shkonë, e në Gjermani konë i shpreje para zotet e para gjyqtarët je vetën. Ti shkonë vetën, nuk je, nuk akuzot, po mu nuk akuzot u që këja në hakë, edhe vetën, ata që kacës vetën, prokurorët e Hagës, politikën, rëpënë, stash janë të folë, stash edhe ma heret, ku kanë shku u theqë në hakë, kanë thonë këja në nuk akuzot u që këja, nuk akuzot populli e Kosovës, janë akuzat individuale. Qa mund më ditë une, qa kanë bua ata njëzët, ka që pak që ka dalë pe procesa që i sërë më pashme, ka që pak vepa penale ka ndarë, që e vërtet nuk mund është më akuzu këtë ushtrim. Qërë, ushtia Amerikanës tashë në Afganistan, bon vepa penale, bon krim luftës, tashë bëllëdje ka ndalë, që kanë vra, në vitin e kalua, ushtia Amerikanë ka vra 600 civil në Afganistan. 600 civil. Vetën publikisht kanë thonë 600 civil kanë vra. A, është tashë ushtria, këtë ushtia Amerikanë janë kriminel, populli Amerikanë janë kriminel i luftës, nuk mund është më thamë. Aden, e këtë du me ndalu, a mu personalisht nuk me ndësën, stash, adhe me shku një qënë komandante u që kësë stash në hakë, si akuzua, po mu nuk, u që ka, po mu është i pastor. Ata janë krimet individuale, edhe bëkës pare, ata asë nuk janë akuzua akuma, a masanina duhet me denu, aden e dhe në stash nuk e kanë denu shumë një asët, aden, adhe. Roland, këthejemi të historia joj personale. Ju jeni martuar në Kosovë? Po. Po. Po du më shumë detaje. Si vendoset martuoshe në Kosovë, si vazhdove... Osh pak sa private. Jo, jo, ideja është që ke vendosur me bo një jetë si Kosovar. Qfar të shtyri që të përzgjadhësh me jetu në Kosovë, ku shumica e njerëzve në Kosovë synimin e kanë me lonë këtë vendë, e me shku, me jetu, me në kërkim të një jetë matë mirë, po flasë përshka këtë kushteve ekonomike. Më thonë drejtën, mu pëlqenë qëtu, adha unë, gjithë mund, e kam gjithë vetën, adin, adha, kisha mbetë sa shpa punë, kisha shku me në janë Gjermani, adin, më thonë drejtën, adha, e vërtet e ki, është jashtë takon i shtia këtu, edhe, unë e kuptoja ata njëzët që do me dalë, adhë unë me ko 20 vjetë qëtu Kosovarë, kisha mësu një gjuhë i huaj, anglisht ose gjermanishtën, e kisha dalë sa ma shpet për Kosovës, adin. A unë një kam gjithë, adhë është, edin një vetën, këtu është kret pak me lidhe, ku ki lidhe, adin ku ki kontaktet, shkonë cenat ma letë, adhë unë së tash jam bi 20 vjetë këtu, a e kam shoqni këtu, së tash me shku në Gjermani, e dhëtë me njësë për i zërës. Po, për i zërë, adhë, jo, jam tembel, më thonë drejtën, adhë, jo, tëtë.
Ava një ha. Rolant, gjatë kohës luftës, cili ka qenë momenti më i vështirë? Luftë në Kosovë, gjithmonë ka qenë vështirë. Më fal, kërkoj ndjes. A thatë që ke pas moment gjatë luftës në Bosnje që ke mendu me u tërheqë, duke qenë vullnetar. Po, a ke pasur moment të tillë në Kosovë, që të ka shku mendja me të rrejsh mrapa? Nuk musha me të rrejsh, nuk ka pas mundësi, adhe në të ki e kom rana, ku me të rrejsh. Këtu ke qenë shumë se pa të shaja, po a jo. Ski pas mundësi, edhe në atë moment kështë, ku nuk ki mundësi, as nuk me ndonë pa këtë punë, normal, adhe në të ki ditë që, nështë të ki thonë, a me konë stash në Gjermani, a në kafiq, adhe qka të shtu, a, okej, në Bosnje ka qenë se, mendova me të eshte ka qenë te pa rezikshme, adi në kam pos 21 vjetë, 22 vjetë, të esha me vdekë me 22 vjetë, adi pak sa i ri, a këtu jo, allo që shtu, edhe jena konë kaq në luft, jena konë vërtet, asë kena me umendu, po asë një sen tjeta, po qëtë asë që kam thonë në filim, ku je vërtet, qëtu ti të ka pos një qka, adi në qëtu ti të kena pos një problem, një luftim, një pun, adi në se, ku s'ki fletë, atëm, se hi konë gjithmoni e lova, e ku ki pos një moment ko, ku njëri nashta kishë fillu me mendu pak, që po banë, e ki fletë, atëm, me në herë të ka dhonë gjumën asë një minutë, atëm, me në herë të shto, ato, mas anina mund është me reflektu mas luftës, atëm, a në luftës ki ku. Po ndalimi të momentet më interesante, apo më të ndjeshme të Rolantit. Rëfimi i Rolandit për ata fatkecësht këtë venë lezojnë shumë pak, po është nuk mendoj që ka rëfim matë mirë dhe matë sinqerë si sa ato që ka në liber. Shkak se ullet një riu, ose ka shënime nga lufta, i përpunon në një liber, ose i kthehet kujtesës edhe aty, mendoj që keni rëfimin matë sinqertë për gjithë shka që ka ndodhë në atë periudhë. Por janë disa, gjithmonë, egzistojnë momente kyqe të diçkafit që ka ndodhë në atë kohë, po flasë në periudhën e luftës. Ju këni vëpru në një teritarë në një region që ka qenë ma specifik se sa rafshi Dugazinit, apo rafshi Kosovës, apo pjesë tjera, sepse Mitrovica, regioni Mitrovicës nuk është shqyu për një, për diçka, si me thonë, njësi masive të UÇK-s, por për grupe, jarë zakonisht të vogla, të tyne, që shpesh herë njerëzit edhe i numrojnë, edhe i përmendin me emra, ka qenë filoni, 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 filoni. Po, ka ndodhë, gjatë komunikimit, jo vetë me juve, po edhe me shok tuj të luftës, ka ndodhë disa raste kur jeni gjendë ju në disa vendbanime me sërbë. Në dhënë, mu më interesën shumë kur, për shemull, janë disa vendbanime atje të pjesa vushtrisë e këto, ku ka sërbë. Kini hyne për ato vendbanime, jeni afru si janë siel ushtart me komunitetin pakis në atë kohë sërbë, që ka ndonë në që ato situata, a ka pas asin djesijet të hakmarjes, a nise nuk ka ndonë, apo që ka ndonë konkretisht në ato pjesë si, për shumë, sfiare, a ku është këtë? Oke, na kena pos dy katunet sëpë shumë afarë, svi njëre e bukosh, po, ata janë konë fotaresat, ata janë konë, nuk kena mundo me i hinë, për kësëpare e kam posë rypat me minave, minat toksore, në svinja së tash, ka posë poziciona ushtria sërbën tonat anë, ka qenë vërtet kë, ka qenë nështë katuni maj mbrojtur në Kosovë në atë ku, atin, plus e kazerma e ushtri sërbën në Bajrën, mi të vizë shumë nga të është, pak të kishtë është sa meta, 500 meta, së janë. Një pej kazenat maj maj është visë Jugoslave, ka qenë atje, 500 meta la katunit me sërët. Kena moci me hinë heç, asë dhejë në ditën e funis luftës kena hinë. Kena po probu një herë, ku NATO ka njësë me sulmu ata pozicionat sërbë. Adin me marë atë, adin me shfritësu atë rastën, ve s'ka posë moci, se ka qenë minua kretë.
Ai, në Bukosh ka qenë pak ma ndryshë, Bukosh është një katu me Sërbë, e pe Bukosh, s'kena prej Bukosh në kur, as s'kena mundësi me ndu me shku atje, atje e janë konë Sërbë, s'kena pos qka me lip atje. A një herë, Ushtia Sërbe ka njësë njësur, në pej Bukoshe ka njësë njësur me madhe në tretime pozicionat e UQK, se Masanena kena shku atje, atje janë konë nuk e disa tenk një gazetar e huaj, e asoqitet pres nga ka thonë atit janë konë 35 tenk Sërbë, edhe tenk edhe autoblinda. Me 35 tenk edhe autoblinda e një sulmu? Po, na, jo, ata s'kanë sulmu neve, ata kanë sulmu pozicionat e UQK-së, UQK-a ka thia neves, na jena konë njësja intervenus, kena shku atje, atit ka qenë shumë mjegull, e s'ki po, as 50 meta s'ki po, atin e nga ka ola ndime njësja, njësja intervenusë për drejnisës, atë shkupit, e kena nala të sulme në Sërbëve, edhe unë veç kena gjujtë, kena dhe gjujtë tenk, unë pile kam gjiru një tenk e ki në Youtube atit, e një tenk, ata tenk kanë gjujtë neve, kena posa edhe do plagosur, edhe veç më bromi unë alë, ma fa s'kena alë kur në atje e në Bukosh, po që ata si kus ka posë, rralë ka posë të takime me sneve, edhe civilet sërpë, në Mitrovic kena pos një rrash ka qenë një grua plak sërbë, ati, në ajo, veç kena po ati, kena po gjashtu, aja ka po gjashtu, s'ka ti që e na u që kë, ka me ndu se na ushtria sërbë, qa e di unë. Kusht janë njerëzit me cilet keni luftu ju, gjatë luftës? Cilt janë njerëzit bashk luftar të uj, me cilt ke luftu? Intervenus o shlonet. Nuk po flasu në si njësi, po njerës me cilet ke pas bashkëpunim, lidhe emocionale, aksionet për bashkëta, përveç Bekim Shyti, dhe më thonë, kush janë ata me cilet ke sfen njerës akonisht i lidhe, dhe që keni bo... Masë me thonë, keni bo punë të mirë, po keni bo luft. Po, kena bo mirë, jo, atë në ta të cilit. Stash me njësë me emat, unë e delë qëto, ku është këtë emision, vesh ka me pos ankesa, se ka me harru njëzët, që ashtu. Ata njëzët që janë konë njësien... Intervenus. Intervenus, Bekimi, Bekim Shyti, në ma është majnjore, edhe ata janë konë... Shumit sa janë konë pej Oshlanet, edhe pej Katunet, kena pos 2-3 pej Prishtines, po ndo këtë, 2 Gjerman, une edhe një tjeta, a e gjashto kena bo luftën, ka qenë njashto kënë ishte mija, më pëndre. Sa i ka pas njësia? Në janë konë maksimum 30-20 janë konë. Edhe pe ata 30-20 nashta 10 nuk kanë dalë heqë në luftë, ata kena marë, ku ka njësë bombardimet e NATO-s, ka posë shumë refugjatë, e ka posë të artistat, edhe në që janë konë përse këtua, e kena marë të artistat, gazetare, kena posë Abit Gashi, nashta e një ose pej... Lëkë që kësë aje Ministrë i Pari Kulturës mas luftës, aje ka qenë të ne, ka full me të vëshën në ta përmes telefon zateleto për bazës për neva adhen. Kena pos një grupë për 10 njërë, ata kanë pastru, ata kanë marru bukën, edhe 20-20 nashta janë konë njësia në skuadat luftusë, a shumë i vugë, normalisht kena dalë me 5-6-20, ma shumë jo. Qa keni mujtë me bojë jo për balë, sërve dhe për balë? Jo, bolë, me thonë drejtën, ma mija, kjo është lufta gerilja. Po, po. Adin ti, dalë me, ti marë për shemë, klasik ka qenë gjështu, ti ki ma një informat, që katun XY, 20 km larkë, e ko ka hinë ushtia sërbë, një katun shqiptarë, për shumë në Kostov kena posat rasën. Në cilën Kostov? Kostov Mitrovicës, ati e në veri, se ki shumë, ati mas Kostovës e ki veç... Janë një 2-3 Kostova ka Mitrovica. Jo, atë Kostovën... Po, po, të restoranët. Po, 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 po. Se ako ma shumë, të di. Ka, ka, kështohë. E kena shku atje, s'ka posë sërpeqë, që kanë djekë kretë katune, kanë djekë. E Masanina kena punë një katunë ma larkë, ka posë sërpë, kena shku atje. E ka posë veç civil, e une kam hinë me një tjeta ushtarë, e kena punë një katunë dara atje, a ka qenë ashtë ose juvës të ashtë larkë për meve, veç e ka drejtu shpijën, tu me e ka shiku në tjeta anë, adin a s'ka po mu heqë, kam dalje, kam thonë njëzë s'ko ushtëreja, veç civile, kena shku.
e atë rrugën, e ka pasur trafik ushtarak, e kena bu një pritje, kena... Që lidhet me subim potohë. Po, po, kjo ka pasur, kjo ka qenë kone e bombalime. Kena sulmuni, ka qenë një faloj, njën ata prekulicat, me paramilitar, ata kanë shku, kena shku ku kanë shku, pej... Praktikisht pe katune të sërbëve, kanë shku në drejti Mitrovicës, të shqiptarët, e kena me ndu me sumuve, jena kom pak pe fasua, e mas të ure janë këthyve që kanë posat prej kulicën, kanë busho me televizoret, me gjithë shka, edhe një ushtar paramilitar, e kena sulmu, e ata janë ikë, atë krecenat kanë lonë 6 tonë rrugë, e masanena u bloku rruga, dikush e ka thirë përfocime për sërve, kanë azo sërp me gjithë shka, kanë gjujt me tengë, veç nuk e kanë ditë saktësisht ku jena kona, se atje ko adhe malë, më nëshme me fshe. E masanena, ku botero, o ku kanë izme botero, kena hitë në asfalt, e kena pritë se nështë avjena dhe ditë shka. E... Ka odhe mas një ura kanë adhe dy Land Rover sërbë, të me ata gjipat njësi speciale sërbë. Adhe njo me emni me tajos në kulmë në altë, e kena sulmu, e kena shkataru, bile kena gjujtë me atatë MGL, ata granatat 40 mm, e masanene njën ata heqë, e kena gjithë njësi u që kësë lokale, ata janë kondiku në altë në malë, e ata në kanë tregu një rukë, ku kena posë mundësi me shku ma shpet në Oshlan, adin. E ka qenë me 5-6 dhe tjena kone, ka qenë komplet sukses. Adin, dy pritje kena bo, kena shkataru dy Land Rover, e ushtë i sërbe njësja speciala, adha një prekulic me paramilitar, me 5-6. A ku je me 50-1, piks pare, nuk mundesh me punu u që keja me 50-1, ku ka punu u që keja me 50-1, ka të shtu. Adin, se nuk mundesh, se me 50-20 e shijet. Më nuk mundesh me hinë ne pa katunat ku banojnë sërbet me 50-20, mundesh me bu me 5, një njere që e din mirë rrugën. Na kena pas një njere pe Kosovës njësi, e na ka tregu kretë, e kena ditë ku me shku, e kjo është lufta gerivja, adin, ti qyrë ku është armiku e doptë, ku nuk preti, ata paramilita, ku njëtë ka mendu se ka hala shqiptarët atje. Se një hafë ma ere e kretë shqiptarët kanë lagu e kanë kallë shpijat, ata ka mendu se ku s'ka ma ku gjuheq, ku është ashtë Serbia, e janë komplet edhe pustëna, ku ma ere të kena oparu, ose një njësia u që kësë në këtë rajon, adin, në këtë vend, janë konë komplet e befasua, adin. E kërë gjashto është sukseshme, e kur u që kja ka bo gjashto, e ka po sukses. E ku ka tentu me bo luftën konvencionale, me... Që ka ndonë duka gjenë, sakonisht? E jo, nuk pesoj duka gjenë që ka mbunë koshare, për shemër. Koshare, logjë. Nuk e di, as për logjë, nuk e di... Konsiderohet që është njona pi beteja frontale, kështu ma të dhaja? Ja, frontale është... Së mund është me shkështë ose lufta gerilja, ose lufta konvencionale. Nuk kena pos, atit kena pos zero humbje. Zero humbje, ata kanë humb materiale dhe njësët kanë humb plot. Kjo është komplet sukses. A, lufta frontale, ti me Kalashnikov, me nështë një mitrajës letë, me një zolja, me luftu kuna... Tankëve. Tankëve. Nuk bon, nuk bon, edhe ushtori matrim bëshka me dik. Adin është komplet nonsense. Edhe nuk kuptoj pëse e kam bo, është nështë ta një historian, që une kam shku libën, po që shmo thonë pej perspektivit e ushtarët në tokë, nështë ta një herë historian kam shku një libë, ose një ekspert ushtarak, pëse e kam, që kam mendua ta një, se të nuk e ti. Edhe ju gazetarët keni pak fajë, se ju nuk pytni atën. Nuk pysim? Ju nuk pysni... ku vjena ta një dhe që thona kena bo qështu me 5.000 ushtarët kena sulmu sërbet, nuk pysë një kur, qysh 5.000 ushtarët ki posë në Gjakov për shemel, kur NATO thot se krejtë Kosovës ka posë 5.000 ushtarë, adën? Në 60.000 ushtarë në kur, Kosovë. Po, më falë. Po, qështu. 60.000 ushtarë kanë qenë Kosovë. Me letra... Po, ti mendojnë, po. Jo, me letra, jo, unës mendojnë. Që ka mendoj unë, janë në Shqipra krej tjera, për në fakt... Ja, është kesh me kesh, se dija me kesh për këtë fakt, me qa ma bo,
E kjo janë ato, që më thonë, këta janë njerëzit që më shumë kanë, që më thonë, denigru vlerën e UGK-s. Se UGK-a derën, që shua 99, ka qenë ushtria ma pasta në botë, ka qenë ushtria gjerije ma sukseshme, mas luftës dytë botërorë në botë, askush s'ka akuzu UGK-n për asgjë, a mas luftës praktikisht, këta ta denigrimet UGK-s ka njës mas luftës. Du mon, praktikisht, ata ka ma fityrën njëzit UGK-s, njëzë që nuk kanë qenë UGK. Ale plus që UGK-a asë nuk ka eksistu mo. UGK-a, pëndok me 23, asë me 99, 79, 99. Êshtë demilitarizu. Êshtë përbërë, s'ka posë mo. E stash, këtë ata sena, pse njëzit akuzojnë UGK-n, praktikisht kanë adho masanina. E kërë, të shumë që diqme, nuk më nëshme akuzu stash një ushtria që lerem tare, do diqka që ka në ozër, ku kë UGK a nuk ka eksistu më. A që shto botë, atë stash në gjukatën speciale botë, se veprimtarije gjukatës nuk është peqë dirën që shonë 99, është ko mate dirën 2000, në fund të djetorit të 2000-tës. 2000-tës, po, e që më nëshme akuzu stash, përshme ata gjenë stash një vepa penale që ka në ozër, nëmë torë, 2000-ën, së më nëshme, stash tonë UGK-a, është stash UGK-a akuzot, që s'ka posë më UGK-a. Shë komplet nonsens, atin. E më vjen keq, po shto një që shkon atje, je vetën. Sa më thonë? Sa ushtarë i keni vra? Sa ushtarë sërbi keni vra? Nuk e di. Nuk e di. Adhe është pyqe shumë, këta pyqe, atin, se ka... Këta e ka ta pyqe se po më bo një ushtare, kjo është pyqe e pare në listë, ta dhe nëse s'pyqe, ta dhe nëse pikës pare, s'dijet. Nuk dijet? Qish nuk dijen, se më nësh me gjujt një njëri, nuk ki me shku atje me matë pulë, se ma thonë, aja, është e vdekora, në certifikat e vdekje, se Bajram Recepit, pa ja, më nësh me non shku se kam vraket njëri e fajnë djetë. E, s'ko. Njeri që ta thët, jep një numë, veta ta njëzët, që ta sheki në studio, vetë njëzët, nëse një njeri ta jep një numë, a e për renë. Ose sot asë një, oke, mu më thonë asë një, nëse nuk e kam shkrep shku është plumbën, oke, a sot një njëri, a nështë ta 5, 6, 10, a e për renë. Zdi, nuk e di. A të kam betë diqka marak, a të kam betë diqka zhig, që shtojmë na, nga lufta në Kosovë. A ka mujtë me u bo ma shumë në luftën e Kosovës? Jo, jo, alë nuk, që ka nova, unë nuk pësoj se unë jam e befasua sa mija ka kalua, adën se këtë pak mundësi që a kena posë, adën, adë të pak unashtarje kena posë, be, bo mija, adën, nuk kry punë mirë. Unë besoj se ma shumë edhe nënvrjasohet pak në Kosovë stash rola e ushtareve në teren. Historia u që kësë mas luftë u përqëndrutin dhe do vetë emrat, ose 15 që jam masane e kanë hinë edhe në politikë, e kanë përdoa edhe u që kënë për qëllime personale, politike. E UGK-a, po mu janë ata njësi speciale që është njëzët, asni njëzët i di ema, ata njëzët që kanë qenë pril 99, maj 99 në Kosovë, që nuk janë ikë, atin që kanë hekë shumë, se s'kam posë në kena në taku njëzët, rrasë si shto njëherë në malu njësijat vugla, izolua, që s'kam posë asë bukë me hanga, atin. E kërë mu vjenë kesh kërë, ata kanë bajtë luftën, ata që janë konë akoma këto mrana, që kanë... Ata që kanë ala, që më thonë që kanë siguru se sërbet ala e shkon me tenkë në teren, e nuk muj me fshepe i NATO së tenkëve, ata kanë meritë një ashtë akon ishte i madhë pa luftin u që kësë, për ta atë nuk flitët shumë. Keni pasë asë i momente kur s'keni pasë bukë? Jo, na gjithë mu kena pasë. Po fletë, nuk po fletë shto, po njerë se keni taku pjestarë të që kësë? Po, kena, po, kërë. Për kësë pare... Pej prill s'kena posë më cigare, prill në në të nënë, masa njëna maj, kena taku njëzët, edhe refugjat, na kena posë refugjat, ta janë largu nga sërbet, pej shpijave në Mitrovic, kanazat e nënë, oshtan,
praktikisht se në kom pregatito heq. Ata njëzit kanë dalë, si si unë është ashtë jashtë studios, ku gjë e s'kam post me vetë, atë, në me jetë buken ata njëzit, atë. Ka qenë jashtë të kënish, puna e madha, dhe kënë ashtë anë në shmohet pak, e rëndësishme se me me kujdes për ata njëzit, atë. E mas të njëra, mas 2-3 dytë, kanë vazhtu rrugën, kanë shku në Shqipni, atë. Një qështje tjetër që normalisht në intereson është nëse ju keni vrejtur përqarje brenda shqiptarve që luftonin. Ka pasur normalisht të koshorja, e kemi parë, kemi pasur një seri të emisionesh, që njerëzit përshka këtë përkacive dhe bindjive politike është që kanë dëgjuar urdhra nga të dy shtabet, një të Farkut dhe një të UÇK-së. Jo, se di, va. Ju a keni vrejt? Ju a keni vrejt? Jo. S'kam unë rri shpesh ma ta... Kam shok luftës, ta për mu janë shok luftës, si... A je kon në shlan, a je kon... Në koshare, për mu njetë, ta janë shok luftës, o dhe... O, nuk e di pe ku vjen ata... Gjën tentime, pa qaja, nuk e di pa qa qelime... A në luftës ka posë ata... Edhe kjo bando këtë është një sen që ma shumë ka njës mas luftës, o dhe... Se përmbo këtë një kra politik, edhe kjo është këtë puta laki se kanë da njëzit ose pati politikën, kra luft e kra, pa që është komplet idiotizm për mu, adin. Qështë mund është me titulu, me etikutu një parti politike që u formu mas luftës si kra u luftës, këtë parti s'ka eksistu, në është ta njëzë brenda partijës, adin, a kë... E tjeta parti, jo, e krau e poqës ku ki njëzë, ki pos njëzë në ledhe këtë që janë konë luftë. Po mu e është komplet buda lakia, kone ndegjoj këtë krau e luftës, që krau luftës. Lebre, se është tje parti politikë, mu se po do luftën për qëllime politike. Ky këndë vështrim prej një të huaj që jetën e vepra në Kosovë, e që ishte pjesë e luftës, kur din të bëjt dalimin mes kraut luftës e kraut poqës, nuk është shumë e qartë për ne. Duke pasur për asyshe gjithë ditën meremi me qështje të tila, në ndërko, asë njërë nga ne nuk e mendojme dhe themi që ka parti politike që janë kriju mas luftës dhe thire në vlerat luftës. Êshtë profetime politike, më vjen kësë jeshtë, adhe. Adhe tjeta kështë, ata tjeta po në dhe me rrugovën, ata për këtë shpëtorë në rrugovën, ata tjeta këtë shpëtorë në embleme në UÇK-së, po njësoj është, adhe. Kretë njësoj, adhe. Së që ka lëdë kësë tash, që ka lidhe me rrugovën. Rëllondi nuk në ka pas kur gjë bërgjë, neve ka ardhë, ka dhoni kontribut këtu gjatë luftës. Natyrisht e ka shumë atë letë me baket në damje, sepse nuk ka ardhë këtu asë për LDK-n, asë për PDK-n, asë për AK-n, asë për kërkon. Kjo natyrisht jep të drejtë edhe letësi për me baket lojndari dhe me atregu edhe meritën edhe vendin se cilit, dhe më thonë që e kam përdorësit. Pajtona me të që mas luftë, po edhe ta është partit politike përdorin për përfitim e ty në edhe kontributin e Rolandit, për shemblë. Sëpse ka qenë pjesari UÇK-s, ka kontribu, ka luftu, ka dhonë atë sa ka mujtë, në atë kohë dhe në ato rëthona, dhe njëtë në kohë dikush delë, thotë, na e kemi sliru këtë venë, në kështu, dhe na meritojmë pushtetin, na meritojmë. Pra e ka shumë atë letë, sepse nuk e ka këtë lidhjen, qysh e kanë pjesa tjetër, se ka ardhë pa asë një loj detyrimi për me kontribu këto. Por si të qovë tash, duke pas parasysh këtë lojndarje që po e bon, shë pas qef me marrë një mendim për i ti edhe për njerës që kanë dalë nga lufta në periudhen qëshorë 99, të cilet janë silë në një mënyrë që nuk do duhet të silëshën ashtu. Në më thonë, një pjesë e madhe e këtyne njerëzve janë përfshirë uzurpime, janë përfshirë krime, atë fuqin që buran nga lufta e kanë përdorë për qëllime personale, pasunim personal, presion ndaj të tjerve, një farforme dhe një loj shtypje dhe presioni me ata që nuk janë pajtu. Më interesant, qështë e shini jo këtë
këtë dalje në njerëzit luftës në një kohë pasje, kur gjithë fuqia ka qenë bita dhe kishpërdorimi i asaj fuqie ka qenë shumë evident. Qëka ma thonë, po mu ata që kre që ake bo të iri, a je konë pjestaru që kësë ose jo, kre që ake bo mas qashore 99 të ekipu për vetën, atin. Odo nuk, ka bol njëzë që kanë keq përdore luftën për fitime personale, veç, po mu, unë kus kam, unë që s'mon kam posa të talim, atin. E ka bo për vetë, po e ka përdor backgroundin e luftës, edhe frikën që ja o kam fut njërë zënë palës. Një individual, ju keni votu ata njërësët atën. Du më thonë, Mërë edhe pa votu hiqë, asë që skandalë, s'kanë konkuru në zhjede, po që kanë qenë njërë zakonisht. Jo, kështë këtë atë, a flasëm për njërësët që kanë hinë, u që kështë që kanë hinë politikë, njërësët kanë votu, në atë që moment ku kanë votu, kanë legitimitet. Atën, unë s'kishë jam sigur të s'kisha votu pa asë një peta, asë e opozitës, veç prap legitimiteti, e ka thonë popre, e popre nuk e ka marvesh, se kë ka një dalim që një njeri, mu me ka njeri ma mi e në luft, që ka lidhe, që ke bu në luft me pashen. Atin përshemë në Kroaci, so komandantët e ushtuis Kroatët janë të tashë në Sabo, shumë pak, omdokët, një deputeti, ki Gjeko Glasnovic, e kaqë. Po i ka da shumë vjetë me bo këtë ndamje Kroacisë. Po, edhe duhet më po të edhe në Kosovë, është, më kuptoj, edhe këtë ushtaraket s'kanë qka me lipë në politikë, mu vjen keqë, atë. Pra e një ju krejtë këta që janë me background ushtarak, në politikë, me u tërhejtë gradualisht. Jo, që unë nuk kuptoj pse kanë hinë politikë, pësa kanë lipë në politikë. Ti më vjenë konë një ushtari mija, dhe që si politikanë e mija, nuk kuptoj, adhe kupullë pëse ka votu, ashtë një falloj, kështë pak problemi nuk është të këta njëzët, ata njëzët, ata do me hinë politikë, a e ka qenë u që këtë, do me hinë politikë, njëzët kanë votu më ta, dhe së më nëshë me akuzu këtë njëre për kujë e që, pëse ata njëzët, pëse keni votu për ta, nuk kuptoj pëse keni votu për ta, a, kë ka qenë fort, kë ka qenë trimin luft, tash, me zhvillu ekonomin, që ka lidhë këta dy sena, nuk kuptoj, adin, e ka shumë pak shtetet ku bëhet që ashto, adin, adhe përshërme, nështë të vipe i Gjermanis që kena një fa background pak ma anti-militaristik, politik, pa thonë drejten, du ma pos ekspertat, du ma pos njëzët edukua, adhe, asë jënë balë ekspertat, adhe të edukua, jo, këshyra, nuk janë adhe veç, du më mbrojt, adhe pak ata politikanët të UÇK-së. Du me mbrojtë, dhe? Ja, ja, veç pak. Ata tjeta, nuk jam amja që kë labi, ju keni votu kontarë, kupend, ju keni votu qikat e djemët e politikanëve e ma hershëm. Kë nuk kuptoj pëse, që përshemë, si një ushtari e UÇK-së, një komandant e UÇK-së, nuk ka lidhe me politikë, edhe një qika e një politikan që është i vdeko para 20 vjetë, që ka lidhe ajo me politikë se veç e ka BM në njetë. Ju keni votu njëzët po BM natë. Adin është katastrofë. Ju keni votu një njërës në Instagram. Kush ka ma shumë follower në Instagram e keni votu në kuvendës. Ta shkena disastrë që keni kuvendën ma palije për 20 vjetë, që keni qevarin e dopë, që keni kujuheqë, për shkak që keni votu që është si kush më pëlqen ma shumë. A, dhe një këni votu, a, këmë pëlqen shumë, se këtë ka qenë trimin luft, këmë pëlqen shumë, se bobën e ka pofot, edhe pse boba o dek për 20 vjetë, këmë pëlqen shumë, se këmë kërë e mija, e ka këngë mija, e hajde bëjmë krejt deputet politikane, e bëjmë me ta një qeverie, e qa bëhet ku. A, dhe në qështo, a, këpu, faj, nuk kënë ata, normal, ata kam pu, janë individet, janë, Kosovë janë 1.7 milion njëzët, e ata 1.7 milion njëzët e kanë votu 120 deputet. Katastrofat, po, deputetat. Adë? 120 katastrofa. Ha? 120 katastrofa. Jo, 119, nështë ashtë njoj mija. Nuk e di, du me akuzu. Ja, veç, nuk koptaj, adë, më të shemë, në Amerike njëjtë në gjë, është ashtë një fa trend në Angli, Boris Johnson. Në Amerikë Donald Trump, të dhe njëzit, Donald Trump është reality show star, a i
vjen pe televizoret e bëhet president, e thashë kin kanë problem, se kanë vutu, a, ke ma ka pëlqy, ku ka posat emisionen që ka posat The Apprentice, tash kam e vutu pa ta. Në rast se vutojmë për një ekspert, një njerë që ka povojë shumë veçare në politikë, adin, e ky njëtë në punë këto, adin, është pa pjekëru komplet, mu vjen kështë du me akuzu këtë po, po, edhe së janë kretë. A, kështë pa pjekëri, që shumë e me vutu një njere, për një gjalli politikan, a qika politikan, me një kongta, kështë politikë, kështë ka lidhe me showbiz. Dhe një showbizën për jashtë, të këshyëm stash, ku janë zetje dhe ashme, kush ka medal, stash, këtë estrada Kosovës ka me dalë me bo deputet se është ma sigur, ta dhe me Marokën, atë që ka skuptoja, s'kina atë nime. Nëse ka bo Amerika, pëse më s'me bo këto? Ja, po se je këshyri shumë ma nga, jo, atas kus ka me bo mu? Ta që kam thu, nuk pesoj se kam me përsërit atë kabimen, se kanë shkataru vendin, nga gjashtu. Pa e në sigur që kam i hubë zjedhet? Ha? Po. Trump? Po, mu me bo një basë shto, në rrasë e fitoj të kemi, kemi e byllë portale. Jo, falemderit. Ose ma je pasvort. Jo, falemderit. Lënë, jemi në fund të emisionit, po nuk desha që ta kaloj këtë emision pa undalur të këngjarja vitit 2001, me 18 prill, kur është hedhur në erë një makinë konsulatës Jugoslave në Prishtin, ku një kolonel sërb ka humbë jetën dhe 4 personat të tjerë janë plagosur, ju e një akuzuar, keni mbajtur burg, por e keni muhuar rastin. Dhe keni thënë që është një komplot i drejtësisë organizatës Kombëve të Bashkuara apo i Unmikut. Qëfar vërtet ka ndodhur? Kam thonë që ashtu, veç besoj se unë jam pa fajshëm, edhe më kanë denu, edhe këtë ka qenë gabim juridik ka qenë. Nuk besoj në teorit konspirative, veç ka qenë gabim, edhe jam individ e më kanë denu, kam bajtë e nime, jam liru, edhe ju e një liru në 2015. A ka qenë gabimi i qëllimshëm apo i pasëllimshëm në raport me ju? A ka pas një plan që juve mi u lidh me atë rast, apo krejt rastisht juve ju kanë nga tru me dikon, apo a më nëshme nga bo këtë loj dalimi? Nuk e di, jo nuk e di krejt, se ala nuk e kur s'kena ma dosjen komplet. S'te keni marrë? S'kena ma dosjen komplet, që le kanë pas... Kanë video gjerime se kanë hubur, kam pos njëzë që rasti që janë konë atë konë që më dhonë në vend, e kanë gjeru, e kush kena marrë ata video gjerime se ka të kush pej ambasadës amerikanë ose pej zyrës amerikanë e ka marrë adin a shumë pak në atë kukë, ka qenë në 2000-2001, atë sistemi dhe cisë nuk ta ka dhonë një mundësi, që më thonë që shosh pëshem, mës tash një akuzua me mbrojt, adin, me pos një mbrojtje normale, adin, ka qenë pak sa ad hoc, s'ka qenë shumë shpet, unë pak të kishë pej arestimit të rëndinimi, ka qenë ma shpet si një vjetë. Unë kam nëjtë me njëzit në 7 vjetë janë konë para bogim, adin, s'tash... Adin, adhe kjo nuk është e mirë, adin, veç shumë me kanë gutë, adin, ka qenë një faloj, në anglisht po thonë drum beat trial, sa ma shpet me denu se problem, ka qenë një... Në gjithën fajtorin? Po, ja, adhe, kështë ka qenë një piktime, ka qenë kullu në li mu për cërp, adhe, ka posë 100% shumë presion nga ju në mikut, për me gjithë një fajtor sa ma shpet, adin. Pse u dashë me gjithë një juve? Pse Rolandin? Për nuk e dy, nuk jo, oke jam një... A ty përmeni një dy detaje, edhe nëse mirë, se njerëzit din pak, për nuk din shumë rrëth asojnë gjare, përmeni një dy detaje. Për shumë një detaj është se vijat kapilare ju kanë bet në atë lojnë gjitësin ku është vendosë mjeti shpërthys. A ty thuat. E dyta është që kur keni dalë të pjesa e grandit, keni pasë pluhun. Po, këshyre, po. Pluhon të gelqeres, adin, të betonit, të ndërtimit. Po, shumë shpet më me pashish i pare, batat kishtat. Njetën ku ma kam bua një test, me qita ka pas eksplozif në kisht. Ndor. Ndor. Në jetu si, e ka dal negativ. E kretë ata senat, e kanë, mas që kam bu ekspertizat përgjë, Bulgarët e Unmikoj, ka kanë që kretë në Gjermaninë, në Bundeskriminalamt, e ka bo një ekspertisë për njëtë në gjë, e Bundeskriminalamt, e ka dalë kretë negativ.
Do thonë, vijat papilare janë negativ në... Ja, kjo, ja, kjo s'ka s'kanë qu, a s'kanë qu, atje s'kanë qu, ata kaj tjeta që, jo, kjo ka qeni sigur, veç nuk mu me konë njëtën ko, ti ki prekti qka, adin, edhe ki gishtat atje, a nuk e ki gjurmat e këtë mosës që ki prek atje, ose kjo, ose kjo, nuk mu me konë, adin, se po kisha prek. Njona ka dalë, ja, po kështë, e din sa zhiritat e kam posë në shpi, në banese, ku ma kanë në halakat banesën, adin, po thoni që... Se... Ka posa një tjetër rast që kanë gjeto, po kanë thonë se kanë gjetë cigaren në vendxarje, e kanë që në Gjermani, se s'kanë gjetë atë dhe nëjën temë, e masanea kanë gjetë në Gjermani, e kanë u këthy negativ, e jam sigur, e kanë ma pe kërës temë, e kanë gjetë në kërën temë ati në atë ku, o për që kërën kam thonë një shok me vozit, që s'kam vozit një mujë vetën, e kam endua këna me gjetë, qëto, jam sigur. Pa jo pamja juj me... Jo, edhe kjo nuk është vërtet. Edhe ku më kanë arre... Po, thuhet aty, si dhe që thuhet. Nuk është komplet, nuk është vërtet, ku më kanë... Ku kam hinë në polici, më kanë po fotografi, policia, e kam pranuën, që katë veç i anështu kë fotografi. Dhe më në këtë fotografi, keshë në veret, se s'ka për ku që heqë. Adhe, që është shpikje. Veç ata fotografi së janë konë gjendje mu me prezentu, se kjo është normal se kjo është adha nashta e nuk është i policis, është i prokuroris, adin se qëto herë e ki post nëse dhja ki konë gjëkat e ki post një dëshmetare policis unë mikut një tukë ku rafikt. U rafikt në gjëkim se ka e gjëkot se e ka zonë në renë. A ka njës me red e masanina u rafikt e kanë fut në ambulancë, e në këtë loj gjëkat e kena post, adin. Akuma nuk është ma mija, nuk pësoj se sot është që në sisteme dhe cizë në Kosovë është bu ma mirë, adë? Zëti Roland, ju e një shteta Zirman. O. Pse këni lonë këtë rast kështu? Pse nuk po e ndisë një matutje? E kena shvecu të gjitha mundësit, adë... Po nuk janë vetë mundësit në Kosovë, po ka dhe mundësit jashtë. Po shembo? Për shembol është gjykata Strasburgët. E kena lonë në Strasburgë veç e nuk e kam pranu. Se kam pranu? Jo, se është probleme statuset, adin se Kosova nuk është event, nuk është antari i Këshillit Evropës, edhe është, qësë mëne është për të një problem, së është pak sa komplikum, mëse unë jam shtetat Gjerman, ki unë mikun, e ki Kosovën, adin, beq nuk e kam pranu, kena bo këtë punë. E kena bo. Dhe gjatë kohës të qëndrimit më burg, ju keni qenë deri në 2015, në rrasë nuk ka bo më burg, apo? Qëka ke bo gjatë kohës më burg? E kam bo sport, e kam studiu juridikën, kam lezu librat. Nga kush i shëshru, cilët janë kanë qenë njerës e ofërt burgut, ke pasur ndë një lidhje, po e them ndë një mardhenje të mirë më ndë një nga të burgosurit që e ke vazhdu shëshrinë edhe pas? Jo, plot, ata jo, njëna konë ata kretat ato që kësë, edhe me ta jam konë, ata që janë konë, që janë një ata. Si është studiash fakultetin juridik nga burgu? Është një sviti madhe, sepse jam koni vetme, edhe e kam lezu ligjën, e kam po se koni sprasi në ligjë që më lejon me studiu, diçka jashtë burgu. Në kone e burgu, është problemi jam koni vetme, e ku kam njësë me studiu, e kam posë masoni, na duhet me dalë jashtë, se s'mon është me kretë me kryu mrana, online, shtu si stashtë s'kena posë. E masanina kam po tjeta, po ku se burgo ka posë 81 kërkesat po me... Studiu. Po studime, masanina mu ma kanë nalë studime, kanë thonë, po me leju kretë, ose kërkush, adin. E desha me ndru burgun, me shku një tjeta burg, ku shumë ma keq, adin, me vashtu, ka qenë katastrofa, adin, adhe shumë probleme. Kjo sprasti religjore nuk e ka përcaktu lejohet apo ndalohet, që në kushte normale që dash mu leju studimi i vazhdimisht? Po. Për stash nuk e gjithë, stash po ndo këtë nuk po. Më jam koni i pare i vetme, adhe kuj ka pitu keq, pëse... Këne ardhë? Provime, me shësrem, me... Jo, që është to, kam shku. Kam shku, provim, kam kry kret, që është to,
E masone, ku kam liru, e kam këtu, e kam vazhdu, atin, kam bua një vjetë për master, a që shto. Roland, a është Kosova sot, Kosova për cilën ti ke luftu? Unë po që zi po. A e ke prit që do të ishte më ndryshe, më mirë? Jo, e të se, ku jena konë në filim luftës, ku kena ra për Shqipnisë, më kanë thonë njëzit, a, ku që lejot Kosova ka me bosi në Svica, dhe që kanë ditë se nuk është ashtu, normal. E atin se edhe qyre për rest që shënë shtetet, Shqipnia, Macedonia, Malezi, nuk jena, besoj se jena konkurusa. A dhe nuk është super, a dhe në kryesore lirez, bo me arru që shka qenë ma erët, a dhe në para 25 vjetë, kështë nëjë që ashtu me fol, a dhe në këtë gju. Jo, po s'ka pos, a dhe në vartet, a zbo me arru, veç prap, ko 100 sena me pëmisu, edhe me pënu, edhe se ti ta këshyrën, në ashtë ta bëhet ma mija, që po thoni ju. Rënd, unë falenderoj shumë që ishe pjesë emisionit e vërqës. Bebe, a kishtë diqka për fund? Apo me të falendru dhe ty? Falenderit shumë, bebe, që ishe pjesë dhe batë plusit. Me ishte Radio Televizioni duke gjeni takohemi nesër në ora 23:10. Deri atër mirë në beqi, e miru takofshim.